Tani do të shkojmë okay. në një lidhje tjetër, do të lidhemi me ish futbolistin e ekipit kombëtar Zotin Kreshnik Çipi. Zoti Çipi, përshëndetje. Përshëndetje. Ë një ngjarje e madhe ekipi ynë kombëtar është kualifikuar në Gjermani 2024 dhe është gati të shkojë si vend i parë në grup sot do ndahet gjithçka me ishujt Faroe. Si e prisni këtë sfidë tepër të rëndësishme? Uh, kemi biseduar dhe njerë tjetër për para ndeshjes me Polonin dhe atë ditë thash se fitoria me Polonin uh, në ka quar 99% në Europian edhe pse kishim ndeshjen me Qekin, me Moldavin dhe Ishujt Faroe ta shmë ky është një fakt i kryer ne sot luajmë uh, uh, do themi është ndeshja sot do ta qua më të tepër ndeshjet të nderi të, të, të krenarisë Pasi ne jemi kualifikuar, ne sot luajmë vetëm për rekorde, për të shkuar si në kryet të grupit, si kryesu si grupit ton, për sasin e pikve që do të grubulojmë, sasin e gollave që kemi qënuar, e një sër rekorde shtjera. Do të më shëngjarja me bukur që ka pasur sporti jonë gjatë gjithë saj periudet në, në të cilën e jetojmë, do të, të shahun, për periudën tonë, kuptohet. Zoti Qipi, qëfar të ka impresionuar më te për tek ekipi ju në komtarë, mënyra, strategjia, loja, filozofia që është ndjekur, futbolistët, gjatë këti rrugëtimit të jarë zakonëshëm? Po, e, edhe në një intervjist tjetër kam deklaruar se ekipi Selvinjus, i Silvinjos, e kjo ekip komtarë, është disa hapa para ekipit të debjazit që na qoj në 2016 në, në Europianin e Francës. Uh, kush janë pikat e forta? është kualiteti, është ekip shumë kualitativ dhe diferencen e bën së pare njërë është grup. Kjo është shumë e rëndësishme, pasi në një sport kolektiv, sigurisht që individi luan rol, rol të veçantë, por uh, pos pate grupin, këta një grup shumë mirë. Kanë harmonin, po mbitë gjitha kanë cilësit uh, dhe do të veqoja në, në, në këtë grup e, pjesa që është do të thosha më inteligentë, më inteligentë, apo një hapë para të tjerve, është pjesa e mezit fushës. Treshja e shkëllqyër e mezit fushës me, me, me Ramadamin, me Bajramin, me Din Bajramin, edhe me e, Aslanin. Me Aslanin. Aslanin. Do thosha kjo treshja që dushim, e mregullushme. Pa dyshim, janë të pa krasushëm, për shumë, ja si rasani është një ras i arzakonshëm, atë që kemi që ka 7 ndeshje dhe të 7 ndeshje të shkëllqen, është ras i veçan. Mirë po unë nuk do, të, nuk do të ndaja edhe të madhin Berisha, që ka një dekadë që e mbron me, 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 me në mënyrë të përkryer portën tonë. E peshën burg të të madhin Berisha, ka pasur e paracitje të jashtë zakonshme në këto kualifikuese, sepse ne flasim më shumë për gollat, gollat e Aslanit, Aslanit, Bajramit, Dakut, por në fakt e i në momente krucialet në deshes ka qenë vendimtar me pritjet e ti. I e për shumë bravo. siguri portës, ka rritur atë pjegurin maksimale, duke e, e analizuar dhe më tej se ju mbrojtjen e keni shumë oh. e si një ishë mbrojtës i Ashte nivellit lartë në ekipin komptarë. Êshtë e Berisha në mënyrë veçanë dhe që në fundit me Moldavin, do të thosha i, që ishe decizivi. Pa përja shtuar gjithmonë, gjithmonë thash në futbol është loj kolektive. Unë duhet të përmënd me, me, me do mos do edhe gjimë shqitin, i cili edhe pse Pati në, në po keni parasysh në 2016 një traum, mi cilë nuk u përshidot në listën që shkua në Fransë, a i erdi dhe luajti me dignitet në gjithë të periud. Shumë vërtet, uh, patë ndërpe, e ka të shumë personalitet, a bëjo? A pra, është i arë zakonshëm, po të shkosh dhe në ndeshën me Atalantën, a i është bërë lider i vërtet, e meriton uh, rolin që ka, rolin që ka, krasti për fatë mirë, në ureshtuan dhe një numër, të rinsh, do të thosha mita e i përkryer, mbrojtë si majtë që unë të themë ne kemi pas në historinë tonë, sigurisht mbrojtë sa shumë të mirë të kraut majtë, po këka një cilësit veçanë, ka, ka sigurin, ka teknikën, ka inteligencë, ka dhe vizionin. Uh, ndër, dhe jo vetëm kaqë, uh, po ka dhe mbrojtë sa të tjerë, në qoftë se ne, do të nakëthehet kumbula, sigurisht të jetë një gjëndje shumë të mirë, filloj të luaj që tani pasi i futbol i shqitil, që një javë të alësht të le një muaj dhe një muaj të le një vit mrapa, në qëfë do të në këthet kumula në gjëndje shumë të mirë, të në këthet dhe broja, ne do të jemi një ekip që besoj në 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 në, në grupin e parë do të kërkojmë kualifikim. Duke parë në tërsi këtë grup që ka kryuar trajnjeri Silvino, se me diferenca shumë vogla, kjo ka qënë ekipi edhe i trajnjerit të reja, në epokën e ti që nuk arrindet kishtë e rezultat, nuk ishte frumën e grupit. Por, disa yje, Armando Broja, Marash Kumbla, i cili vazhdo në fazën e rjaftësimit, por ndoshtë edhe në një tjetër, mund ngelli jashtë, jashtë grupit, sepse është lista me 23 futbolistë. Sa e vështirë do tjetë për trajnjerin Silvino, zgjedhja finale? Se kualifikimin tani është imbyllur. Po, oh. Uh, unë se merita një një trajneri shpikërish këshu tek zgjedhja e grupit, tek kë individet uh, sa kombinojnë sa shkojnë me njëri tjetrin jam shumë dhe akort me ju broja është një element me cilësi të veçanta të shkëllqyra, shumë të mira si sulmus këte ka të reguar dhe disa raste në Premier League të një të një dhe Mosaroni kini parasysh kumbullën e kosë Veronës, ku luante me Veronën, që e qoj Veronën në, në vëndet më të sip, në vëndet më të lartë të kamionatit italian. E, edhe pse fatin e kej që nuk u aktivizuar shpesh nga Murinjo të Roma, po mbetet një mbrojtës i shkëllqyër. Dhe në qovë se këto dy lojtarë nuk do të rikuperojnë, do të rikuperojnë për trajnerin, pa tjetër do tjetë e vështirë, sepse atyre u kanë munguar të ndeshjet dhe të, të dhe të bërit ndeshje apo të fituarit të pasurit minuta është shumë i rëndësishëm për një futbolist dhe jo vetëm aq. Këto që janë aktualisht kanë krijuar një grup shumë të mirë, kanë shumë besim tek njëri tjetri, ja njohin njëri tjetrit ku i kanë tëmetat e tyre të dhe ku i kanë më të mirat, cilësitë më të mira dhe ato mund të kombinojnë shumë mirë me njëri tjetrin. Do jetë e vështirë për Silvio, nuk do të thjesht, por unë shpresoj që me mençurinë e tij ai do ja dalë, do ja zgjidhë. Do të ketë ket shumë diskutime, pa diskutime për listën finale me 23 futbolistë që jo do të shkojnë. Me gjitha të përqëndruar edhe tek ndeshja mbrëmja e sotme, Federata ka menduar të organizoj edhe një koncert significativ, vale, asambli me këngë tradicionale, popullore, por gjithashtu do të jetë edhe Juliana Pasha. Sa të rëndësishme janë këto elementet e shohut në një ndeshje të tjedhë? janë të rëndësishme, sporti nuk është vetëm përgatitje do të tosha në gjitha elementet sportiv, teknik, taktik, fizik, e tjera me radhë, ana psikologike është ka që rëndësishme që sigurisht një i ashtëm do të tosha një që se ka provuar nuk e kupton, po është faktor te për te për te për rëndësishme, faktori psikologik, dhe unë shikoj një atmosferë të mrekullushme, rastësisht kisha hapur rethores 3, gjusë 4 në një nga mediat, të shqipja ambientin, të mbuqeshin syt me lot, mënyra e, se si e interpretonin apo e prisën ndeshjet, apo të shqipje nga cilat anë të botës, në qëfar do kënë të botës, kishin arë sot shqiptarë dhe ishim bleth, ishim për rukët e tiranës. Ishte një, të jep të, të, të jepte një të frimëzonte, me, me një emocion të për pozitiv, dhe emocioni pozitiv sigurisht që ka rezultate këtë rol e luan pikërisht edhe ajo që më pjotët pak më përpara. Ju pjota, jo më kotë sepse në kohën kur ju luanit në vitet 80 dhjetë, në dhjetë me ekipin komptarë, Ka qenë shumë e vështirë, madhje edhe fanelat nuk i ndronit do të me yje, me, me, me futbolistë të mdhejnë kur përbalit në fushë, mos flasin për kushtet e tjera. Dhe tani ka, kemi arritur në nivelin më të lartë. Kjo e bën dhe i karikon i motivon edhe më tepër futbolistët performojnë në fush. Ju keni uh, mund kujtoni në një të kujtoni ndonjë episod të veçantë nga nga përballjet tuaja kur keni luajtur. Sigurisht, ne në atë periudhë kemi pasur mundësi të ndeshemi pasi u hapën dyert në 80-ën për herë të parë pasi ishin mbyllur qysh nga 73-shi, ne ishim krejt izoluar, siç ishim si shtet, ishim dhe si futboll. Pas 7 vjetësh u hap. Dhe ishte pak e vështirë. Ne na dukeshin si UFO, ata kur shkonim, na duke gjithë shka, nërsa këta sot kanë fatin e matë që të luaj, ne kemi lojtarë që luaj në Premier League, kemi në kamionet italian, kamionet e spanyol, që janë nga kamionatet më të bukuran botë. Dhe këto kanë fatin e matë. Uh, unë do të kujtoja një moment dhe ajo që thatë ju, që ne në atë periud nuk kemi pasur uh, as fanella për të veshur të as këpuc, jo më topin apo fushën, nërsa këto kanë kushtet ideale. Ka që një një moment i bukur kur kam baruar ndeshja në në Barcelon, ne ne jemi futur në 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 tek dhomë tyre dhe kuptohet në në një moment të caktuar kur ishte, të domethënë nuk kishte më njerëz aty, ë ai do të thosha punojnë siç merret me ato ka sill një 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 thes do të thosha me kapuc futbolli dhe i ka lënë mes të dhomës tonë Uh, jetësia ne nga mungon dhe në atë periullë, me të ndër drejtëm, nëse nuk kishim asë këputës. E jashtë dakonçme, uh, edhe dhe primit i dhe knajësia për për Po, po atë kjerë dhe, sigurisht, uh, sigurisht. Uh, a është kjo komtarja uh, me mirë që i ka ardhur ndë njerë Shqipërisë, specialistën ndryshëm ndajnë këtë opinion, uh, duke parë të pakte në 30 vitat e fundit, të si analizoni brezat dhe uh, rezultatet sigurisht flasin për, për, për këtë komtarja? Po. Uh, Në këto 30 vjetë, me thënë të drejtën, pas rënje së, së sistemit, që e një periud që ne u që orientuam, si që nodhin e gjithë vëndet e lindjes, dhe ishte vështirë të abëjë ekipin. Po del nga dalë u kryoj një ekipi mirë, unë du të thosha ishte shumë i mirë, a i kosë së brigelit që rau, po keni parasysh greqin që sa po kishtë dalë, nga titullë e kampion, me atë 2-0 në këtu me disande shetë bukura, ajo e, e në shkodrë me rusinë e tjera fitorja, a i që e kipë shumë i këndëshëm, shumë i mirë, uh, jo vetëm për faktin që ati eshin 5 vlonjatë, për s'ka të thotë fare, kjo është qështë e kontarë. Me gjithë atë, në edhe e, mungon elementi vlonjatë në kimi kontarë, të vjene dhe keqë, ku kujton ato e, e, figurat më dhatë të futbolit vlonjatë. Figurisht, sigurisht. Ja, në këtë periud, mbaj mund që ishin në dhe 5 lojtarë, ishin shumë të mirë, ishte qipi, ishin 2 ardhinët, skela dhe fakaj, ishte golashnusi mërtaj, uh, ishin disa, me do të thosha ishte ekip shumë i mirë, ky ekip i Brigelit, eh, pa dyshim ekipi i Debiazit që shkoi në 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 European ishte ekip i mirë, por ky është ekipi më i mirë që kemi pasur. Thash për disa arsye. E para është kualitativ, lojtarë të këtij ekipi luajnë në klube me të vërtet të mira, sepse Hysaj luan me Lazion, që është ekip i, i, i kampionatit italian ekip që luan që qëndron në 4-5 vendet e para në Itali, sepse broja është në në luan në Premier League, sepse Jim Shiti është një i vendosur, siç është është këtu titullar, është njësh herën e fundit trajneri i tij e ka marrë në në krah në intervista që ka dhënë tek Atalanta. Do të thënë është bërë me të vërtet një titullar. Të gjithë me radhë do të thosha Kumbulla, Bare në Spanjë, në Itali, domethënë futbolistat e këti grupi janë futbolistat që janë titular në për klubet e tyre, qoft Ramadani, qoft Bajrami, mos i zëtë gjitë me Meral. Absolutisht e gjithë kanë qënë një, një, një njërë lakë. Edhe pyri e fundit që duat ju bëj lidhet me e, grupin që mund kemi në Gjermani 2024, sigurisht do të varet shumë edhe nga ndeshja e sotme, por e, duke par edhe kundështarët formën që Ekipi në komtar ka shfaqur edhe mënyrë se si janë, letë themi, duke parë që kine kishëm grupe në në polonin gjithashtu, ekipe të cila kemi arritur nivelin e lartë. Mendojnë që ne mundet të shkojmë largë në këtë Europian? Shpresa i me është që në grupin e parë, duke ruajtur grupin mirë, duke ruajtur këtë situatë, entuziasmin që kemi, si kur të fitojmë ato dy futbolit që thash pak më parë, brojën dhe kumbullën. unë them që besoj kemi shpresë që të bëjmë një surpriz edhe në grupin e parë. Ta vazhdojmë këtë rrugëtim të bukur që kemi njësur. Mirë, me qënëse uh, insiston të kumbla, do të bëjt pytje uh, pak të vështirë. Uh, do luajnë vetëm dy në zemër të mbrojtjes. Kush do të luajt? Deri në këto kualifikuese ka luajtur Gjim Shiti, A, a jeti no. një ndeshje, Ismaili, cili është titulari pa diskutushim. Nëse vjen kumbla, kemi dhe mija, i një cili ka luajtu gjithashtu me kimi komtarë. Këtë do preferoje, nëse do t'ishe dra njeri komtarës? Atere, atere Ismail, Ismaili do jo kalon të në kratë djath. Do t'losja me kumbullën dhe me gjimshiti në qëndër dhe me mita i në kratë majtë. Atere do ullje hysa i në stolë? Pa, pa tjetër. Nuk të ka bindur kapiteni. Ishtë kapiteni. <laughs> Kapiteni ka inteligencë, luan me, me, me mënquri, falë inteligencës ti që luan në kampionat italian, por janë disa elementë që sigurisht një, një futbolist me eksperiencë mare, jo, një futbolist jo vetëm me eksperiencë mare, mund t'i shofë shumirë. Kumbla është diqka e veçantë. Si mbrojtës. Mirë, zotin, kështë në ishte e knajsi e veçantë, ju kishim nuk për emision special për ekimi komtarë. Ju falenderoj shumë, gjithë mirat, sukses e sot të komtare sonë.